Rruga e Arbërit ka nisur të marrë formë në Bllatë të Dibrës. Trasheja e përfunduar muaj më parë ka nisur të asfaltohet. Ky segment i përfunduar i kësaj rruge ishte kthyer në një problem të madh për banorët e zonës, si dhe ata që lëviznin drejt shtetit qind të Maqedonisë së Veriut apo anasjelltas. Kjo për shkak se në rrugë krijohej pluhuri i madh. Por tashmë hedhja e shtresës së parë asfaltike ka bërë që të eliminohet plotësisht pluhuri, si edhe vetë rruga e Arbërit të marrë pamjen që banorët e presin prej dekadash. Ky është loti i parë i rrugës Arbërit duke nisur nga Dibra, segmenti pa përfunduar që prej nisjes e këtij projekti. Dhënia me koncesion një kompanie shqiptare për ndërtimin e kësaj vepre shumë të rëndësishme për qarkun Dibër, bëri që puna të nisë në të gjithë lotet e pa përfunduara. Nga Bllata tek ura e Çerenecit është ndërtuar nga fillimi, ku veç trases janë ndërtuar edhe dy ura, njëra prej të cilave është 300 metra e gjatë dhe kalon mbi lumin Drin. Asfaltimi i rrugës së Arbërit ka nisur prej ditësh edhe nga Tirana. Firma ka hedhur shtresën e parë të asfaltit në trasen e përfunduar prej kohësh, ndërkohë po punohet edhe në ndërtimin e urës së fshatit Fshat, që e lidh atë me fshatin Shkallë të Xhibrit, si dhe në tunelin e Xhibër-Murrizës.